Kanë që të më fol, gjinë të njët, s'po din, s'po din mu një, këtu sa ndërtimet i kanë bo, a marojnë xhaminja, a marojnë lokale, a marojnë ka, shkojnë i ndreqin rrugë sheshit, kafehonet këtë në rrugë. Që 25 vjet, sikur treg ma gjubë, atë shtetet skandinave nuk ka kësi tregu. Nuk qysh menojnë këta gjënë kështu. Nuk e kanë rregulluar. Qysh, po se si janë këta, janë të rregulluar veç ku i kanë interesat e veta personale, a me bicikleta, a me kerre, a me kamiona, a me autobus, e kanë nguju Prishtinën, i kanë bllokuar tëna rrugët. Tëna gjinve, gjinve të pasun u epin përkrahje sa mujn, sa muj ju ka hi terpia s'din mu ngi. Sa je i pakënaqur ti këtu? Me tona jam i pakënaqur, me tona jam i pakënaqur. Me tona, me tona, me tona të zezat që po ekzistojnë se në Prishtinë, jam i pakënaqur. Pse? Pse? Kqyr, a marojnë ndërtima, kqyr qysh i kanë zonë trotinet, a me matura, a me trotineta, a me bicikleta, a me kerre, a me kamiona, a me autobus, e kanë nguju Prishtinën, i kanë bllokuar tëna rrugët. Tëna, gjinve, gjinve të pasun u epin përkrahje sa mujn, sa muj ju ka hi terpia s'din mu ngi. E kush po mendon se i ka fajet? I kanë fajet që ata komunar, që ata qeveritarët i kanë që të fajet. Gjinë të njët, s'po din, s'po din mu ngi, këtu sa ndërtimet i kanë bo. A marojnë xhaminja, a marojnë lokale, a marojnë ka, shkojnë i ndreqin rrugë sheshit, kafehonet këtë në rrugë. Këtë në rrugë ishe. Këtë, kqyre tregun e kanë bo që 25 vjet, sikur treg ma gjubë. Atë shtetet skandinave nuk ka kësi tregu. Nuk qysh menojnë këta gjënë kështu. Nuk e kanë rregulluar. Po se si janë këta, janë të rregulluar veç ku i kanë interesat e veta personale. Veç ku i kanë interesat e veta personale. Çmimet nuk i hyp, çmimet këta i hypin sa të duhen vet. Tregtarët vet i hypin. Qysh çu kombinojnë? Një çmim mos më. Qy veç në Ramazan që kanë marrë boll. Qysh s'del kur në inspekcion më thonë çka jeni të bë. Shkojnë që ata njerëz shkojnë, veç shkojnë, jo larini, jo nxejnë xhepin pak, edhe me çata gjën janë të bashkëpunuar. Qyre ti, a turp duhet më orë që shu bon Prishtina sot. Ti si qytetar, Si qytetar, jam, duhet këta njerëz që i kanë bon këtu e le të suspendohen, le të shkarkohen. Këta gjithë ditën rrinë me telefona në dorë, me raspija skutave, qosheve, në për kafehone, veç menojnë qysh me vjedh, qysh me bon të një nuk menon qysh me punu për marë, një nuk menon qysh duhet me punu një punë, një nuk menon qysh duhet mu zgjenue rrugët, trotuaret, a di qysh. Qysh, edhe 5-6 vjet qështu, mu mshel këtë Prishtina? Çka pritmi prej tyne? Çka pritmi prej tyne? Çka jemi të prit që 26 vjet prej tyne? Si e cila qeveri, si e cili kryetar, si ma i zi se tjetri. Ma i zi se tjetri janë, s'ka kur gjë prej tyne. Na ja dham edhe një edhe mundësi. A ja ke dhënë për interesat veta personale? Kur gjë tjetër. Ditë a ka punuar 4 vjet? Po janë të punuar për interesat veta personale. Çka janë të punuar? Çka janë të punuar? Qytetin e kanë bllokuar. Po e kanë bllokuar të nënë për interesat veta personale. Ku luajnë tender, ku luajnë interesi, shkojnë punojnë. Ku s'kan interes, e bojnë llugë, i rrosin kerret, i rrosin trotiner, i rrosin kafehonet, i rrosin, s'u intereso hiç. Ditë ma zi, ditë ma përzi, ditë ma faqezi. Faleminderit shumë.